Komisioni parlamentar ngritur një ankesë nga majoranca për shkarkimin e zëvendës kryetarit të Këshillit Lartë të Drejtësisë, Kreshnik Spahiu, miratoi në mbledhjen e parë planin hetimor. Kryetari i komisionit, ish ministri i Drejtësisë Engeleda Libeaj, tha se do të verifikohen vetëm provat nisur nga faktet e njohura publikisht të angazhimit të Spahiut në aleancën kuqezi. Por kjo ftesë e zotit Libeaj i pritet të refuzohet nga numri 2 i KLD-s. Spahiu lajmëroi se nuk do të ketë asnjë komunikim me kuvendin, pasi nuk e la të fliste madje u nxor jashtë nga komisioni i ligjeve. Ngritja e komisionit pasoi akuzat e kryeministit Berisha për Kreshnik Spahiun, që sipas tij ka shkelur ligjin dhe ka cënuar figurën e drejtuesit të institucioneve kushtetuese, duke angazhuar në aleancën kuqezi. Për opozitën e cila është kundër kësaj nisme, majoranca shqetësohet vetëm nga projekti politik i zotit Spahiu dhe jo problematika e drejtësisë.